Thirrje për të gjithë ata që kanë klinikë estetike, klinikë mbjellje flokësh apo klinikë dentare. Sapo kemi marrë për shitje këtë ambientin e shkëlqyer, i cili mund të konvertohet në një klinikë me shumë dhoma që ti t'ju ofrosh shërbim klientëve shqiptar apo klientëve të huaj. Ky ambient është në katin 0 të një pallati të ri, pas Hotel Mondial tek 21 dhjetori dhe është me çmim super okazion. Prona është 230 metër katror, shitet me 2390 euro për metër katror, që është çmimi pa dëgjuar më parë, në total 550.000 euro. Po e them këtë që në fillim se ne shqiptarët duam të dimë çmimin fillim, tani po ju shpjegoj pronën. Ka një hapësirë të madhe sepse kjo është përdorur për call center, këtu mund ta lësh hapësirë, por mund ta ndash edhe në dhoma shërbimi. Dritë ka sa të duash. Ky ambient ka dhe një sekret të vogël. Këtu jashtë është një verandë e madhe të cilën ti mund ta përdorësh në mënyrë të zgjuar duke marrë dhe leje nga bashkia dhe të shtosh sipërfaqen e shfrytëzueshme. Nëse e bën kopsht privat, bie fjala mund ta bësh një fushë me bar për fëmijët, nëse e bën klinik ka plot shërbime të tjera që ti mund të futësh. Vazhdojmë shikojmë pjesën tjetër të ambientit. Pra, kemi një sallë shumë të madhe këtu, më pas kemi një ambient të mbyllur që mund të jetë zyra e shefit për konsulta kur vijnë klientët. Kemi një ambient tjetër këtu edhe ky i madh i bollshëm, të gjitha ambientet janë të kondicionuara. Te kjo dera këtu kemi në fund fare dy tualete, po nuk po shkoj deri te tualetet, ka për meshkuj dhe për femra. Kemi këtu sallën e mbledhjeve, nëse ti ke shumë staf dhe do të bësh mbledhje çdo mëngjes për t'i motivuar. Për shembull, kemi në fund fare një sallë e cila përdoret si mencë, ngrënie, çaj, kafe, duhan, nëse ti ke shumë staf, por nëse nuk ke shumë staf, mund ta përdorësh atë edhe për ambient pune. Po ju tregoj hyrjen e ambientit i cili është i dedikuar. Pra ti vjen në këtë ambient, nuk ke nevojë të kalosh nëpër dyqane të tjera apo nëpër apartamente. Ja, kjo është hyrja e ambientit. Jemi në katin 0, Unaza e Tiranës është vetëm 20 metra që këtu, domethënë klientët stafi zbresin nga autobusi, vinë shumë kollaj, akses nga të dy anët për këtë pronë të mrekullueshme. Po e them edhe një herë, është super okazion, vetëm 2390 euro metri katror, që është çmim apartamenti në Tiranë dhe jo çmim për pronë komerciale, 230 metra e bollshme që mund ta përdorësh për çfarë të duash ti. Telefono menjëherë sepse kjo pronë do të shitet brenda një jave dhe ty do të ngelet pishman. Kontakto në numrin e telefonit dhe hajde ta shikojmë nga afër.